Veš se poners eftofesh ose mozir me flokla kta se posmuhesh. Se sa jon te vërteta këto këshilla prindve do përgjigjem në këtë video. Miqtë në kanalin tim Shkurt dhe Shqip, unë jam drejtoni dhe unë jam mjek në specializim këtu në Zvicër dhe në këtë kanal du me bisedu me ju rreth temat e mjekësisë, shkollimit apo zhvillimit personal. Nëse këto tema ju interesojnë, jeni në kanalin e duhur. Siç e përmenda në hyrjen e videot, du me bisedu në këtë video se sa është e vërtet se të ftoftit kur nuk veshesh mirë ndimin ose kur del me flokë lakta jashtë se smuhesh. Pikë pari është më rëndësi me kuptu se temperatura e ndryshme, pra të ftoftit ose të nxehtit nuk të smun. Smunja vjen vetëm e vetëm nga bakteriet ose nga viruset e ndryshëm të cilët na infektojnë trupin dhe ato na shkaktojnë simptomet të gripit ose smunjet e traktit e frymarrjes së nalt. Pra, nëse del dikush të ftoft edhe kthehet apo të mbanet, nuk ka më smu. Nëse zhvillon asnjë simptome, nuk u ka të ftoftit se ka smu, amo është një virus ose një bakterie se ka mujtë për muhien trup dhe ajo i tregon ato simptome se i zhvillon personi masanej. Kështu që mund më thonë se këshilla se ne epim print për mu vesh ose mi tërë flokë para si dalim nuk kanë një me efekt se asmuhem apo jo. Fakt është se të ftoftit na bjen një paksim të qarkullimit të gjakit në atë pjesë e trupit ku i bjen të ftoftit. Shembull më i thjesht është durë si ftofe në dimër. Shkak ftoftit që jashtë qarkullimi në gishta paksohet dhe ja nisin për më bëhet durt e ftofta. E njëjta gjë ndodh edhe me fytin. Nëse është jashtë ftoft edhe marrim frymën e dimnit mrena, ftofet edhe fyti ose më thonë lëkura e mbrendshme e lakt e fytit. Në atë moment edhe atë qarkullimi gjaki paksohet dhe njëjtën kohë qelizet imunitare jonë ma pak në fyt, kështu që është më lehtë për bakteriet ose virusat sidomos për mohim rënë antrop dhe mi zhvillu simptomet e një smunje. Pra, të ftoftit jashtë mënyrë indirekte mundet për me e lecu zhvillimin e një gripit ose infektimit të traktit frymarrjes së nalt. Ama edhe nëse veshesh nxet ose nëse ki flokët e terta, prapë si prapë infektimi e në fyt ndodh pambarësisht këtyre në dyve aspekteve. Për këtë pytje se atë të smund ftoftit apo jo, ka dhe disa hulumtime shkencorë edhe të gjithë nuk kanë mujtë kur me të rgu se një me temperatura e ullët e smund trupin. Pra, mënyrë teorike të mundesh edhe dimen ku a jashtë me borë modal me maic edhe flokë të lakta edhe më nejë gjithë ore apo një orë jashtë mu hec edhe mu njërth edhe mu këthyën banes edhe nuk i për mu smu, ma shumë se sa nese je darë me flokë terta edhe i veshën komplet. Për me boni për mbledhjet shkurt. Këshillat si epin për mu vesh ma trash ose mos më darë me flokët lakta nuk kanë efekt se asmuhesh apo jo. Arsyeja e vetmja pse zhvillojmë smunje, sidomos ndimin, është shkak se fryma e ftoft e pakson qarkullimin e gjakit në traktin e frymarrjes nalt edhe në atë kohë pakson qelizet imunitar, kështu që virusat ose bakteriet mundin ma let me infektu trupin edhe smuhem ose zhvillojmë simptoma të gripit. Tu kanë gjetur informacione që kom pas qef me ndamë ju rreth kësaj teme. Shpresoj shumë që keni mujtë mësu diçka të re. Nëse ky video ju ka pëlqyer, ju kisha falendëru shumë nëse më lënë një like apo abonament ose subscribe. Përndryshe, ju falenderoj për kohën që si ma keni jap. Shpresoj shumë që shohim videon e ardhshëm. Ju përshëndes, dritoni.